Me qëjëm këtu sot para jush, do t'i kthej një përgjigje. 3-4 ditë më parë, u ankua se po sulmoj me fjalë të Edi Ramës. Tani, do t'i them këtu para jush. Peng Basha, në qofë se Edi Rama apo cili do, thot një gjë që qëndron, Sali Berisha nuk e mohon kur. Është vërtet që Edi Rama të ka përmend ty Toyota Yaris. Po, prishti miq, prishti miq, miq të mi, është vërtet që i ka përmend Toyota Yaris në parlament. Por është vërtet që ai e man peng me Toyota Yaris Lulzim Bashën, sa për djeni. Pranaj, Peng Basha dil dhe sqaro aferën e Toyota Yaris, ndave apo nuk ndave para me taulan balën në atë aferë. Tani më fani se në ngrihet një ditë të bukur në parlament, ditë të martë, dhe thotë se ditën e shtunë do vinë Toyotat e mbushura me euro, 5 milion euro. Ku e mësove t'i këtash? Nga e gjetë t'i këtë i thashu? Me informuar, tha. Mirë, mirë. Eurot erdhen, po nuk... Pa e çuditshme është kjo. Eurot erdhen dhe nuk u këthyrën. Në gjoni. Eurot mund të këtheshen. Po i themun, pse nuk u këthyrën ato euro, po erdhen masi ti njoftove? E po tha ndiqeshin me GPS. Ashtu i thashun? Mirë. Prisni. Prisni tani, po. Jo, prisni. Jo, një minutë. Se ku do dalë?